keni disa pyetje te Instagrami që përmenda. 5 ka qenë datë më zgjedh, po unë i zgjedha 10. Okay. Të cilat po besoj që kam u gëzuar ata të cilat i ndihin përgjigjet. Unë e ti pyet, a mendon se çdo fazë të jetës e ke kaluar me zgjidhje të duhur? Umet, ja? Po. Bravo, shumë më pëlqen pyetja, po. E kum ka përsyrë çdo, edhe në qysh është një fjallë, se di kush e ka thonë, është një fjallë që çdo sfidë njëtë që komu të kriju, është ajo pjesa tjetër që u bo zgjidhja për atë mua, edhe në është menu. Kështu që i kum kalu gjitha mendimin e vetës edhe të familjes. Çdo sen edhe jom gati, edhe nuk jom as i tipi as i riu që tutet pjetës. Gjithë shka që atë në vjenë është welcome gjithë. Jom as i tipi që jom strikt. Edhe zhvillimet e fundit që ka ndonë njëtën personale? Shumë bukra, për mi ka përsy jënë, easy jënë. Ka arën e marën, po gjithë shka. Atë kanë shërbjua dhe si inspirim për të ardhmen? Inspirim... Qoftë edhe muzikë? Po. Inspirim në ketë aspektet, normal. Për diçka që kalon të sonë. Arta thotë, cila është tradhia me madhe që tu ka bo njetë? Oha... Do të fella trona. Jo, shko shumë, edhe shko pëmënoj shko heq, po... Tradhia me madhe që tu ka bo njetë. Po që e ndit i tatu, më zdo me thonë në këtë rast që të ka lëndu. Së përdi, beson. Okej. Euroni thotë, tregojë në gjarën kure ke marë, vjedh në klapa ditarin e shkollës klasës. Pa që për qa po vlet? Se di për qa po vlet, jo pe di, po. Ka qenë klasa e... 5 ose 6, diqka. Edhe i kina posë dë notat këqia, në ka pas shkujt në mbretje. Arsim tekniki, bati që i thëjshmi atër. Edhe jemi pas mbledhë, që farë pjyti. 6-7 shokë. Edhe i kemi pas... Vjellë që e ranë, po t'ingë dhënë një vjellë, po më vjenë marë e pak, po e kemi pas marë ditarën edhe i kemi pas bërë nota që është kina ndorë zhvetë. A jeni vrejtë, a jo? Jemi vrejtë mas një kohë, qaj që zhjetor ka pas kalu, po mas një kohë, jemi pas vrejtë, se tri, dikur që t'i kuhe ka mon drejturi, ka ka zhru. To se anë e lezet për e gjendë. Edhe, ka qenë periude mi e shumë. Do me thonë, se ke përmisu notat e DJ-tës, po kejtëve, kejtë klasës, a? Kejtë. Kush ka posë nevojë? Se ma shumë ku më posë në djelë që në klasë. Vërëm pa ndihë për këtë vyjtë fantastike, a? Egzoni thëtë, kur këmë u publiku albumi King of Albania? Kjo kështu e ka, nuk e di, a këmë u titullu albumi i tim? Po jo, mirë ka në atë kuptimin që unë i këmë pas qitë 4-5 tituj, edhe realisht halos që më vendos, është King of Albania, është King Ziki, është Koman TP. Okej. Edhe komën publiku, halos që ku menu, po në 2020 sigurët, në është edhe në fillim, është gati. Albumi është gati? Gati është. Veç po menoj edhe një 5 kongë mi ashtu, 12 kongë jënë gati, po menoj edhe një 5 kongë bonus ashtu për fanë sa mja vo. Albumi ku me qenë të merë. Atër s'pona kaloj ka 3 vjetë pa u pa, a? Jo. E za thot, kush është Delta Dinake për ty? Delta Dinake... ka shumë. A më për ty? Për mu... Jo kështu në general, në sesin në general. Për mu Delta Dinake është ajo që e një vetën Delta Dinake, ato që e shojnë vetën Delta Dinake është Delta Dinake. Kush mundet me pa vetën Delta Dinake? Allahin s'dijon. S'kam ide. Veç ka shumë Delta's. Dhejt nga mërët me i edhe jo vish për femna. Mërët me qenë Dinak edhe Moshli. Pa qëtët. Edhe në lidhët me shumë sene. Danieli thëtë, duke po që ke njësë nga zera për të arritur tu ku jetash, a do t'i përkrahi artistë të ri? Me qef edhe i përkrahi, i përkrahi në Instagram sot muna në atë bagajin tem. Nuk po më premton kua ma shumë, unë e kom qef me marrë kua sa ma shpejt mu liru pak, edhe e kom si subjekt jetësor ashtu. Për biznis të emin, mi marrë një 5-6 artista. Okej. Do me kryu si label, ta 2 Euro Gang? Labelin e kom, do me thonë 2 Euro Gang. Po. E kena tamon si firme, kena hop. Po menoj, jom të këshyri, jom të përqil një marrë një 5-6 artistat mirë, një 2 artistit mira, edhe me vazhdu me punu me ta. Edhe Eliona thot, cila është sfida me madhe në jetën tënde? Për ndryshe është njëri shumë i sinqertë. Fajmë dirë shumë. Që batem? Eliona, komplimente e ki sa dush. Unë një mundu me zgjedhë disa pyte që janë pak ma dushë, sepse... Sfida ma e madhe njetë
shumë sfida, s'po di cilën e zgjellën një ashtu. Sfida më e madhe në jetë, edhe në qysh në mirë, po përgjigjna në atë kuptimin që çdo ditë e jetës është sfida e madhe. Okej. Okay. Edhe në kështu që se cila ditë për mua është sfida. Mirë, e cila... Qasi tipi jam, çdo ditë këmë sfida. Besiona, thot, cilat janë tri gjera që krenosh me veten? Krenona me veten... Tu jëmë të elidhë zdo sen me familje, ashtu për t'ingloj shumë familjarë, po... Krenona që kom familje... Prindrëllë ku që atë ka vo. A dëse... Krenona që kom në një familje të mirë, besnike, të kulturune. Krenona që kom titullin Bob. Dë? Krenona që jëmë i lidhën me krijimin e krijusit Zotin, që jëmë shumë i lidhën me to. Nuk jëmë në atë njërën ekstreme, po besoj në fushit Zotit shumë, që jëmë unë jëmë qëtë pëse jëmë lutë Zotit shumë. Edhe në që ajo... Është... Edhe dy, kom këtu mande e kemi katri pyte në alë, se kaloj ku, a unë jëmë kam aboj me dhije që e kemi dhe i kalu minutarë në alë, sot senet, zikë. Pejlojmë për albumin kur dela. Dhe njësër apret. Fadlinda thët, be honest edhe të rego cili u konseni i fundit për cilin ke thonë muzik këtër gabove. Oha. Se dija ka të boj shpesh, unë gaboj. Të njëri gabon për spedi që. Qa kom gabu për jetë fundit? Për jetë fundit kom gabu me një koncert, diçka se di në cilin koncert. Isha shumë i lodhën, shumë i ndjerësitëm asë koncertit. Edhe më preqin e bo foto i bona një 20-30 diqka, po të hypë në kera shto, e njëva një fjallë që më tha dikush pilogit, oj, ku më bo 400 km vizë më në koncert tonin. Edhe shoferi veç vazhdoj rrugës, edhe i rosh pishman që smujta më nalë, mja bo një foto me to, like, 300 km e në shumë i bo. Edhe i kërgoj falje nëse po më shetë, të arvin më zumë shoja dhe ili. Së pas ke gabimet më dhaja, këto se gabimet. Jo. Po e ndje përgjësia është edhe në mimet hotë rifonë, si të ne nuk mujmë e flejtë. Edhe Fatbardha ka një pyqe shumë interesante. Fatbardha. Janë të dyja të famshme, po ti duhet të asgjedhësh njerën. Ta i vdash nërsa me lumë për hajo se thuje. Kida apo Loredana? Janë të dyja të famshme? Po ti duhet të asgjedhësh njerën. Kida apo Loredana? Loredana. Shkojmë të hajo se thuje. Faleminderit për sinqeritetin. Faleminderit.